Sibbehet se vi sejdi akur harran diçka. Për shembul, harran rëqatën e dytë me nejt ullor, namazën e drekës, të qindis, të akshamit, apo të jatsis. Harran me nejt ullën dhe të qove në kam. Nëse je duke ngritur në kam dhe të bje në men që je në dytën ullësh, por nëse veç e ngritur në kam, nuk ullësh me. Ta më ngati o ngrita më randë dër men se pas ka qenë dash me nejt të jatë. Nuk ngritim, nuk ullëm fal, por ngritim dhe vazhdoj fatja. Bin rëqatën e tretë, rëku sejde, qohëm kam, rëku sejde, o bënën ka të rëqatë, dhe ullëm të hjatë. Kër e knej të hjatën, edhe shahadetin, jep selam në anën e djatë, selam aleikum, rahmetullah, dhe i bën dy sejde. Thijesh dy sejde, ullësh, kënë të hjatën, salavatin, duat, lutësh, selam të djatë, selam të majtë, dhe namazë e kry. Kaqë.